të hidrocentraleve, kemi qenë në gjimnaz. Me që rastin e veshur, keni një fest, kemi fest? Rastin e Shëngjergjit. Shëngjergjit. Shëngjergjit në Gorë, po sidomos në fshatin tim, festohet në mënyrë të jashtë zakonshme. Kur ishtë, qarë periudet vitë? Me 6 maj. 6 maj. Me 6 maj, dhe festohet 4 ditë. Dhe dita e parë quhet dita e barishteve. Dhe nuset dhe vajzat dhe gratë dalin sa po ka mugulluar bari po? Dhe fillojnë e mbledhin barishtet e para për t'ja dhenë baktisë që po del nga dimri po? Dhe të nesër me një nxjerrin kulot. Dita e dytë është dita e shelgut. Dita e shelgut është që djemët që dashurojnë një vajzë po? Shkojnë edhe presin shelgjet. Një dek shelgu ose një shelg të tërë po? Dhe bëjnë garë kush e qonë shelgun më të madh të porta e të dashurës të ti. Shi. Dhe fillojnë e ka, kjo e pas ka vënë këshu, kjo e pas ka vënë këshu, e tjere. Ka raste pasaj që prindrit që nuk e kanë marrë vesh akoma që vajza e tyre dashuron, kur shikojnë shelgun, thotë, po kush e ka vënë, e tjere gjithë. Dita e tret? Dita e tret është dita e luleve. Aha. Fëmit e gjithë fëmit, do më anë ato të klasës 4, po? Klasës 5, klasës 6, edhe më të vegjel, shkojnë në disa livale, që quen livadet e Govorushës, dhe mbledhin vjolca, më falë, jo vjolca, është një lule tjetër e verë se vjolca, ne i themi gorolie gore, po? Dhe i mbledhin, dhe ato janë lule shumë të bukura, po? Marë, presin nga, se është një lajthishtje madhe, po, njërë, presin nga i shkop nga lajthia, e qajnë në mes, dhe i ven lulet të keqare e shkopit, e lidhin në maj, dhe vinë, i mbajnë si pishtar lulet, dhe vinë në fshat. Asë bukur. Dhe nesërmen, që është dita 4, pra 6 maj, o? To lule, pjesë të këtyre luleve, i hedhin në ujë dhe lahen me lule, fëmijë. A, në ujtën i luleve. Dhe pasaj, dërsa dita, 6 maj është dita e Shëngjergjit, që në për fshat, shkojnë vizitat e njëri tjetëri, e tjere. Dhe pasaj bëhet edhe dita e 5. Dita e 5 quhet pikniku. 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 Gjithë fshati shkullet po? Dhe shkojnë në disa livade po? Të fshatit që janë të rafshta, sepse fshati është pak i pirë, po gjim, janë livade po? Të rafshta, ku atje zen paguajnë lodra dhe curle, po? Dhe atje se cili me familjen e ti bëjnë drekën, atje e gatuajnë atje në vend. E gatuajnë atje? Në vend. Qarë gatuajnë? Fli. Gubjanik i themi është një tjetër lloj flije. Po. Revani bëjnë shumë zakonisht. Po mish çamish i bëjnë. Mish qingji sapo ka filluar të dalë etj. Dhe bëhet kjo, është ky ritual sot e kësaj dite? Po, bëhet. Bëhet. Në 6 maj. Dhe në 6 maj mas starojmë këtë 6 maj se pa shkuar atje s'do lëm. Para se të shkojnë atje, po? Para se të shkojnë te livadet dhe kërcejnë gjithë ditën derisa afron Perëndim. Po. Po para kësaj bëhen disa gara sportive. Bëhet hedhje guri, kush e hedh gurin më lart, po? Kërcim tre hapsh, po? Futboll, rinia dhe pleqnia, skuadra e të rive dhe skuadra e pleqnit, ja. Po? Dhe më e bukura është gara e kuajve. Bëhet gara me kuaj. Ka një hipodrom, që fillon nga ato livadet dhe vjen deri në një kodër, dhe aty bëhet gara e kuajve, por jo vetëm kuajt e fshatit tim, vin nga fshatrat, tani vin edhe nga Kosova. Por kulmi është në një nga Shëngjergjet që kam shkuar unë, atje kam takuar një Meksikane. E martuar me një djalë nga fshati im, të njohur në Angli, emigrant të dy ajo nga Meksika, ky nga fshati im, dhe të martuar dhe Meksikane, dhe fola spanjisht me të. Fola spanjisht me të, po, se ti flet spanjisht shumë mirë. Dhe kur e mora vesh, edhe ajo bën pjesë të ai numri madhë, mbi 500, sepse ishte nusja e një nipi tonë. Jo. Jo nip, taman, stërnip. Që si ka dokle me... Jo, stërnip. Taman, nëna e ti është dokle. Shkon ke pema. Po, po. Ka shumë rini nga fshati në Londër, që ka një nga zona Kuksit? Shikon, në Londër... Në Angli, do me thënë. Në Angli, po, ka shumë. Më shumë janë nga Shishtaveci në Londër, por ka edhe nga fshati im, ka shumë, se marrin si të thush njëri tjetër. I kanë quar këto zanatet e ëmbëltore se akullu? Ja, i kanë lënë. Se duhet thënë që nga kjo zonë kanë qënë ëmbëltoret më të mirë dhe akullore në Shqipëri, edhe në kone Enverit, nga kjo zonë e i bënë. Akullore, Boz, një antar i Biros Politike Porosiste Boz në Kukës. Po, e dim në këtë e dim. Po, të themë edhe një fakt. E një personalisht nuk e. Atë e njohë edhe fëmit janë njohë.